Jemi rikthyer sërish në studio me këtë edicion informativ të radhës. Opozita ka thirrur sot një protestë që do të zhvillohet para parlamentit në një kohë që do të niset edhe seanca plenare. Protesta është njoftuar të nisë në orën 10, ndërsa policia e shtetit ka marrë disa masa për garantimin e tubimit. Dje gjatë një dalje publike, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmet Bardhi deklaroi se ka depozituar në kuvend një mocion me debat sa i përket investigimit të Raj 3. Sot në kuvend do të miratohet edhe përbërja e dy komisioneve të posaçme, ai antikorrupsion dhe Komisionin për dezinformimin, për të cilët opozita ka deklaruar se do t'i bojkotoj dhe nuk do të marrë pjesë. Kryeministria italiane Giorgia Meloni vizitoi qendrën e regjistrimit të emigrantëve në Shëngjin dhe kampin e Gjadrit. Ajo theksoi se ato do të hapen më 1 gusht dhe falenderoi kryeministrin Rama për marrëveshjen, e cilësoi fushat denigruese. Kritika duke theksuar se në shënjestër ishte qeveria italiane. Kryeministri Rama theksoi se nuk ka kërkuar asnjë euro për këtë marrëveshje. Pas inspektimit të zonave pritëse të emigrantëve, Edi Rama dhe Giorgia Meloni zhvilluan konferencën për mediat, ku kreu i qeverisë shqiptare zgjodhi t'i drejtohej publikut fillimisht në gjuhën italiane. Flasim italisht sepse këtu jemi në territor italian. Meloni të shprehë kënaqësinë që ju shoh këtu shëndoshe mirë në këtë zonë, që sipas një gazete italiane, është vendi ku veprojnë klanet të cilat lidhen me trafikun e qenieve njerëzore. Në fjalimin e tij nuk mungoi edhe një herë shprehja e keqardhjes për të gjithë baltën që u hodh mbi Shqipërinë për shkak të kësaj marrëveshje. S'mund të mos shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për gjysmë të vërtetat që janë thënë për Shqipërinë në mediat italiane. Të turprojnë të gjithë ata që të drejtën demokratike për të kundërshtuar këtë marrëveshje e kanë shëndruar në një abuzim të pushtetit të katërt dhe kjo në kurrizë të shqiptarëve. Giorgia Meloni falenderoi Edi Ramën në ndihmën që i dha për të luftuar emigrimin e palishëm, e vetëdijshme se të gjitha sulmet që janë hedhur nuk kanë atë në shënjestër. Është bërë një fushat denigruese, por nuk jeni ju shënjestra. Pavarësisht suksesit ose jo të marrëveshjes, e gjithë kjo është pjesë e përballjes që i bëhet qeverisë italiane. Premtoj se në të ardhmen do të jemi më të vëmendshëm ndaj të gjithë propozimeve apo marrëveshjeve që realizojmë. S'mund të vëmë në rrezik marrëdhëniet e fqinjësisë apo me vendet e tjera. Kryeministria italiane njoftoi se qendrat pritëse do të hapen duke filluar nga 1 gushti, ndërsa zbatimi i marrëveshjes do të nisë fillimisht me mbërritjen e 1000 emigrantëve. Qendra do të jenë operative prej 1 gushtit, fillimisht me 1000 vende dhe më pas për të mbërritur tek shifra 3000 vende. Kostoja është 333 milion euro në vit, që përbëjnë 7.5% të trajtimit e migrantëve në territor kombëtar. Do të kursejmë 136 milion euro në vit. Brenda kampit të Gjadrit do të ketë edhe një zonë burgu. Struktura e Gjadrit ku do të ndalen emigrantët do të ketë edhe një hapësirë ku do të mbahen emigrantët e burgosur. Rendi publik brenda perimetrit të qendrave do të garantohet nga autoritetet italiane. Por çfarë do të ndodhë në rast se emigrantët do të kërkojnë azil në Shqipëri? Keni dëgjuar ju që të vëmë kujën, apo të shkojmë t'i themi, hajde merë një se do t'i hedhim det? Jo, i mbajmë në hotel dhe i paguajmë ne. Siç na kanë mbajtur dhe na kanë paguar ne të tjerët, kur kishim ne nevojë, kur ishim ne afganët. Kryeministri Rama e konsideroi një marrëveshje zemre që financiarisht nuk i sjell asnjë përfitim Shqipërisë. Ne nuk kemi kërkuar asnjë euro, sepse në momentin që do të kërkojmë një euro, ne nuk do të ishim ne. Dhe Shqipëria nuk do të ishte ajo që është dhe që duhet të jetë. Një mik dhe një aleat që është aty pronto në momentin kur një mik i madh dhe një aleat i madh si Italia thotë, a mund të na jepni një dorë? Kryeministra italiane Giorgia Meloni ndër të tjera hodhi poshtë dhe akuzat e opozitës në Itali se kjo marrëveshje është një taktikë elektorale. Kryeministria Meloni nga Rina si udhëtoi drejt kampit të Gjadrit me helikopter dhe më pas shkoi në Shëngjin, ajo pa nga afër aty qendrat të cilat janë marrë nën kontroll nga policia italiane. Qatë vizitës pati edhe një incident, Meloni u përplas me një nga deputetët e sëmajtës italiane, i cili kontestonte ngritjen e kampeve. Mëngjesin e së mërkurës, Giorgia Meloni zbriti për herë të tretë në tokën shqiptare. Këtë herë për të parë nga afër ecurinë e punës për dy kampet e emigrantëve në Lezhë. Pas zbritjes në aeroportin Nën Tereza, kryeministria italiane ju drejtua Lezhës me helikopter. Ndalesa ishte në Gjadër, ku u prit nga kryeministri Edi Rama.
Në masa të rrepta sigurie, dy kryeministrat u zhvendosën drejt Shëngjinit për të inspektuar qendrën e emigrantëve, punimet e së cilës kanë përfunduar. Qendra në Shëngjin është marrë në dorëzim nga policia italiane dhe siç shihet në këto pamje, karabinierët janë kudo në territor. Ambiente do të jenë të monitoruara me kamera, ndërsa autoritetet italiane do të jenë përgjegjëse për çdo element tjetër sigurie. Gjithsesi, kjo vizit nuk kaloi pa debat, pas shfaqjes së deputetit italian Riccardo Maggi, i cili hodhi disa akuzë ndaj kryeministres italiane dhe marrëveshjes së nënshkruar me Shqipërinë. Se accade questo con le telecamere. Nëse kjo i ndodhi një deputeti, imagjinoni se çfarë mund të ndodhë emigrantëve të shkret. Tju vi turp. Kemi sjellë legjislacionin italian dhe evropian. Evropa nuk i donte, ju nuk i donit. Turp të keni ju. Kjo vizite Melonit u përcoll me interes, jo vetëm nga mediat shqiptare, por edhe nga mediat italiane, të cilat kishin bërritur në vendin tonë. Dy qendrat në Shëngjin dhe Gjadër do të kenë kapacitet për të strehuar deri në 3000 emigrant në muaj. Mediat ndërkombëtare kanë pasqyruar këtë vizitë të kryeministres Meloni në Shqipëri, ato kanë vlerësuar marrëveshjen për emigrantët mes dy vendeve vendosur dhe theksojnë se është një model inovativ për të ndjekur edhe nga shtetet të tjera. Mediat italiane dhe ato botërore i kanë dhënë hapësirë inspektimit që kreu kryeministra Meloni në qendrat e pritjes së refugjatëve afrikanë në Shëngjin dhe në Gjadër. Këto qendra do të funksionojnë në juridiksionin e plot italian. Ata e cicojnë këtë marrëveshjen mes Ramës dhe Melonit si marrëveshje inovatore, por edhe të diskutueshme për kostot e operimit. Marrëveshja është lavdruar po ashtu nga disa liderë evropian, të cilët kanë deklaruar se mund ta kopjojnë atë. Sipas mediave botërore, këto qendra do të nisin nga funksionimi që nga data 1 gusht, ndërsa në to do të sistemohen paraprakisht 1000 refugjat afrikan që do të shpëtohen në det nga marina italiane. Rama, thekson Rai News, akuzoi mediat italiane se kanë derdhur padrejtisht mbi Shqipërinë lumej me baltë. Vola in Albania per uno spottone elettorale dal costo. E majta italiane thekson se punimet u kryen me nxitim, me strukturat të montuara shpejt, ndërsa për marrëveshje Rama Meloni ata shprehen se do të rezultojë në një bluf elektoral. Opozitarët italian do t'i kërkojnë Melonit që të jap llogari në parlament se sa ka rënduar në arkën e shtetit ky udhtim në Shqipëri. Marrëveshja e nënshkruar mes Italisë dhe Shqipërisë për përballimin e emigracionit të palishëm thuhet në mediat e vendit fqinj, është padyshim një nga flamujt e qeverisë Meloni, e cila në më shumë se një rast e ka cilësuar protokollin si një model novator, shembull për vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Samitet evropiane që janë zhvilluar në dy vitet e fundit kanë qenë forumi kryesor i diskutimeve të Melonit për dosjen e emigracionit. Ajo ka shënuar një sukses të vërtetë sipas mediave italiane, pasi ka realizuar kthimin e kësaj çështje në qendër të agjendës së Bashkimit Evropian. Kjo fal edhe mbështetjes së ofruar nga presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Sipas Associated Press, në Shëngjin, një qytet port në zonën veriperëndimore të Shqipërisë, është planifikuar qendra e parë pritjes së refugjatëve, ku do të realizohen procedurat e zbarkimit dhe identifikimit të tyre. Agjentë të Frontex, Agjencia Evropiane e Rojes Kufitare dhe Bregdetare, do të operojnë në këtë zonë dhe do të përfshihen në identifikimin dhe fotografimin e refugjatëve afrikan. Fal marrëdhënieve të bashkëpunimit me shtetet e Afrikës së Veriut, Tunizinë dhe Libinë, kryeministja Meloni është e bindur se edhe marrëveshja me Shqipërinë do të rezultojë një sukses. Marrëveshja për emigrantët mes Italisë dhe Shqipërisë po përkrahet nga shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Deri tani 19 vende i kanë kërkuar Komisionit Evropian që të gjenden mundësi të reja për të përpunuar kërkesat për azil në shtetet jashtë territorit të Bashkimit Evropian. Edhe Belgjika mund të sjellë refugjat në Shqipëri. Kjo është konfirmuar nga ministri belgë i migracionit Theo Franken, i cili gjatë një interviste u shpreh se autoritetet belge po shikojnë mundësinë e bashkëpunimit me shtetet ballkanike për të përballuar sfidën e emigracionit të palishëm. Mendoj se është më mirë që të marrim për bazë modelin italo-shqiptar. Italianët në këtë mënyrë do të mbrojnë më mirë kufit e tyre, si dhe do të dekurajojnë e parandalojnë hyrjen e palishme të azil kërkuesve, sidomos nga Afrika e Veriut. Procedura sipas nesh parashet që shqyrtimi i kërkesave të tyre për azil do të realizohet jashtë kufive evropian. Jo në Ruand, por ne po shikojmë për shembull vendet bregdetare, Shqipërinë, por edhe Maqedoninë e Veriut, si dhe shtetet të tjera në Ballkanin Perëndimor.
Edhe shtetet e tjera të Bashkimit Evropian e shohin Shqipërinë dhe shtetet fqinj si vende për të strehuar refugjatët e palishëm. Vetë kryeministri Edi Rama konfirmoi lajmet se një kërkesë e tillë i kishte ardhur edhe nga ish kryeministri britanik Boris Johnson, që të gjithë refugjatët e palishëm në Britaninë e Madhe, në vend të Ruandës, të sidheshin në Shqipëri. Në këtë rast shkaku që oferta nuk u pranua nga palat shqiptare ishte mospërcaktimi i numrit të madh të refugjatëve që mbërrinin në Britaninë e Madhe ndryshe nga Italia, e cila ka përcaktuar një kapacitet për 3000 refugjatësh nga Afrika. Deri tani, 19 vende anëtare të Bashkimit Evropian në udhëheqjen e kryeministes Meloni i kanë kërkuar Komisionit Evropian që të eksplorojë mundësitë reja për të përpunuar kërkesat për azil në shtete jashtë territorit të Bashkimit Evropian. Krahas Italisë, shtetet më entuziaste për këtë opsion janë Belgjika, Gjermania, Austria, Republika Çeke, Danimarka, Holanda dhe shtetet baltike, edhe Partitë Popullore Europiane, që mbizotrojnë në qendrën e djathtë dhe që kanë të ngjarë që të jenë fituese në zgjedhjet europiane të së dielës, kanë mbështetur idenë dërgimit të azil kërkuesve në vendet e treta të sigurta jashtë Bashkimit Evropian. Presidenti francez Emmanuel Macron është ndoshta lideri më skeptik në lidhje me këtë opsion, duke argumentuar se modeli i dërgimit të ardhurëve nga Afrika në shtetet ballkanike do të ishte një tradhtë ndaj vlerave evropiane. Marrëveshja Rama-Meloni parashet që azil kërkuesit meshkuj nga Afrika do të presin që të përpunohen kërkesat e tyre në vendin ballkanik dhe vetëm aplikantët e suksesshëm mund të shkojnë dhe të jetojnë në Itali. Ideja e përpunimit të kërkesave për azil jashtë kufive të Bashkimit Evropian nuk është e re, sepse në vitin 2018, Komisioni i drejtuar nga Juncker aso kohe propozoi një rrjet të platformave rajonale të zbarkimit në vende të treta, të cilat do të dëmshpërbleshin financiarisht për këtë shërbim. Shtetet anëtare të Bashkimit Evropian e refuzuan aso kohe projektin, duke preferuar shpëndarjen mes tyre në kuotat e azil kërkuesve, ide që tashmë ka dështuar. Sot në orën 10 zhvillohet seanca parlamentare e radhës, janë në fakt një sër çështjesh të rëndësishme për të diskutuar dhe për të miratuar. Nga ana tjetër, opozita duke se ka thirrur një protestë që do ta zhvillojë pikërisht para kuvendit. Ne do të shkojmë në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment me gazetarin tonë Enkel Xhangoli për të mësuar më shumë. Enkel, të përshëndes. Pikë së pari, cila është agjenda e kuvendit të Shqipërisë sot? Po, në fakt, pritet që sot të jetë një seancë jo e qetë pas paralajmërimeve të bëra nga ana e opozitës për qëndresë në seancën parlamentare për shkak të një emocioni me debat që ata kanë kërkuar. Në fakt, në agjendën që sot parlamenti ka në rendin e ditës përfshihet në fakt një diskutim për sa i përket raportit të entit të rregullator të ujit, një diskutim i cili nëse do të ketë një seancë normale do të zgjas, por ajo çka është e rëndësishme në seancë në sotme janë ngritja e dy komisioneve tepër të debatuar dhe që janë bërë dhe shkak për përplasjen e distancës të kampeve politike opozitë majorancë. Bëhet fjalë pikërisht për komisionin e dezinformimit, por gjithashtu edhe për komisionin e antikorrupsion të miratuar me votat e majorancës. Në të dyja këto komisione opozita nuk ka marrë pjesë dhe nuk ka shprehur pëlqimin e saj për sa i përket ngritjes së këtyre komisioneve të cilët i cilëson komisione që janë në shërbim të qeverisë Rama. Në fakt, përsa e përket komisionit, le temi më të debatuar, i cili është komisioni antikorupcion, i cili ka dhe në fokus të paktën si objekt të ti thellimin e reformave në vendin tonë, forcimin e sundimit të ligjit, apo edhe përsa i përket luftës kundër korupcionit. Por për të gjitha këto, në fakt, opozita është prehur kundër, pasi thotë se këto i shërbejnë propagandës së qeverisë. Por përsa e përket Komisionit Antikorrupsion, të paktën sipas mekanizmit dhe formulës që ka ky komision, duhet të përfshihen në si anëtar të këtij komisioni e të gjithë ata kryetarë komisionesh, të cilët bëjnë pjesë edhe ata kryetarë që vinë nga opozita, do të jenë pjesë automatikisht. Por kësaj formule le të themi dha një përgjigje ditë e djeshme pas mbledhjes së grupit parlamentar zoti Bardhi, i cili tha në asnjë mënyrë opozita nuk do të marr pjesë në punimet e këtyre komisioneve. Sigurisht mbetet për t'u parë gjithashtu edhe nëse do të zhvillohet mocioni me debat që ka dorëzuar grupi parlamentar i Partisë Demokratike, një kërkesë ku në fakt mocioni që ata kërkojnë ka të bëjë pikërisht lidhjet e krimit me politikë
politikën, por ky mocion me debat nuk ka marrë një përgjigje zyrtare nëse do të jetë apo jo në rendin e ditës, mbetet për të parë në fillim të seancës nëse do të përfshihet ose jo, por grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka paralajmëruar se në rast se nuk do të zhvillohet mocioni me debat, atëherë do të ketë qëndresë në parlament dhe mbetet për të parë nëse do të përsëriten përsëri atë skenar që ne kemi parë disa muaj më parë para se të bëhet marrëveshja mes Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha dhe Partisë Socialiste, ku para kësaj deputetët bllokonin punimet e parlamentit dhe nuk mungonin edhe tymueset apo flakadanët. Por gjithashtu, krahas zhvillimeve brenda seancës parlamentare, Partia Demokratike ka thirrë që në të njëjtën kohë kur fillon seanca, pra në orën 10, të zhvilloj dhe protestën kundër qeverisë Rama para parlamentit. Për këtë, në fakt, janë angazhuar më së shumti strukturat e Partisë Demokratike të Tiranës, pasi duhet thënë që nuk është protestë kombëtare dhe nuk ka patur shumë kohë për të patur një organizim në shkallë vendit të Partisë Demokratike, por duket se deputetët demokrat pasi të ezaurojnë le të themi atë debatin brenda parlamentit, më pas do shkojnë të bashkohen edhe protestës së qytetarëve të cilët do të protestojnë para parlamentit. Ndërkohë nga ana tjetër janë shtuar forcat e gardës brenda parlamentit për shkak se të paraemrimit të deputetëve demokrat për qendresën e tyre. Siç e shikojmë live në këto momente, kemi një numër të shtuar të gardës, por gjithashtu edhe forcat e policisë kanë marrë masa për mbarvajtjen e tubimit apo protestës që do të zhvillohet para parlamentit, ku sigurisht dhe në gatishmëri që ndrojnë edhe forcat Renea për çdo lloj, le të themi, incidenti që mund të ndodhë në protest, pavarësisht se nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike është bërë e ditur se do të jetë një protest paqësore, por sigurisht mbetet për të parë nëse do të ketë le të themi ato shtyrjet me forcat e policisë apo përplasje me forcat e policisë, pasi ne kemi parë edhe në protestat që tashmë bëhen të përjavshme në bashkinë para bashkisë së Tiranës, ku nuk ka munguar molotovët, por gjithashtu dhe shpesh dhe përplasjet me punonjësit e policisë. Por skenari pak a shumë është ky, pra një protest paqësore pa patur përplasje me forcat e policisë, por mbetet për të parë se çfarë do të rezervojë le të themi ky tubim i Partisë Demokratike. Qartë, falenderoj për informacionet për momentin, natyrisht do të kemi sërish edhe në vijim komunikime të tjera të drejtë për drejta lidhur me seancën parlamentare të ditës së sotme, por edhe protestën e paraemëruar të opozitës. Ecim më tej me të tjera lajme. Gjykata e posaçme e apelit dënon me burgim të përjetshëm Redian Rajën dhe me 35 vite burg Eriol Halilajn. Ata u shpallën fajtor për atentatin dhe ish prokurorit Arjan Ndoj, ku mbeti vrarë shoferiti. Stomatologu Redian Raja shpallur fajtor për atentatin në ndodhur në 1 nëntor të 2019-s ndaj ish prokurorit Arjan Ndoj, Aleksandër Laos, i njohur ndryshe si Rumi, dhe nga jo ngjarje humbi jetën shoferi Andi Maloku. Gjykata e posaçme apelit ka vendosur që Redian Raja të mbyllet përjetë në qeli për ngjarjen, ndërsa me 35 vite burg është dënuar bashkëpunëtori i tij Eriol Halilaj. Në konkluzionet e saj, SPAK thotë se organizatorët e kësaj ngjarje sipas komunikimeve të zbardhur në aplikacionin Sky ECC kishin planifikuar të paguanin 300.000 euro në laboratorin e policisë shkencore për të shkatruar ADN-n e Redian Rajës. Sipas SPAK, gjurmët e ADN-s së Rajës janë gjetur në disa sende të ndryshme në automjetin Mercedes-Benz ngjyrë gri që u gjet në fshatin Shkafan të Ishmit. Fatmirësisht i padjegur pasi u bllokua pjesa e bagazhit. Profile gjenetike po ashtu përfituan edhe nga një palë syze Emporio Armani me inicialet Redian Rajës dhe në rroba kapush dhe një palë doreza. Brenda makinës së autorëve u gjetën 136 gëzhoja, dy automatik dhe një pistolet që u përdorën në ngjarje. Provë tjetër kundër Redian Rajës janë pamjet filmike kur ai largohet nga Ishmi në drejtim të makinës që drejtohej nga Eriol Halilaj. Ky i fundit sipas kamerave të sigurisë ka marrë makinën e tij nga një biznes në Durrës në orën 15:15 minuta të datës 1 nëntor të 2019-s dhe ka përshkruar të njëjtin itinerar që ka ndjekur makina autorëve dhe ka shkuar në afërsitë të Ishmit për të marrë Rajën dhe drejtuesin e makinës. Organizatori i atentatit dyshohet jetë Laurent Dervishaj. SPAK disa ditë më parë ka marrë atë zyrtarisht të pandehur për këtë çështje së bashku me 8 persona të tjerë. Roli i tyre u zbardh nga komunikimet në aplikacionet e enkriptuara.
SPA ka evidentuar rolin që ka pasur secili prej 9 të dyshuarve si organizator, financues, ekzekutor dhe ndihmës. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, SPA thotë se ata kanë ngritur infrastrukturën për ekzekutimin e personave të targetuar për t'u vrarë, duke siguruar armët, automjete dhe targat e vjedhura që do të përdorin për të ndjekur viktimat. Policia ka arrestuar një nga personat më të kërkuar pas 13 vitesh arrati. Pjetër Pacani u prangos në një banesë në Fierë. Ish biznesmeni është dënuar me 25 vite burg për vrasje të dy fishtë në Lezhë. Ky është momenti kur pas 13 vitesh arrati policia arreston 61 vjeçarin Pjetër Pacani. Me pamje tërsisht të ndryshuar, Pacani është një nga 50 të kërkuarit nga policia. Ndalimi i tij u bë nga forcat e posaçme operacionale në një banesë në lagjen 1 Maji në Fier. Siç duket edhe nga pamjet në banesën ku u arrestua 61 vjeçari, u gjetën dhe sekuestruan 3 pistoleta, 1 Glock, 1 zastava dhe 1 TT, një armë zjarri automatik, municion luftarak, granata hedhës dhe 2 antiplumba. Ish biznesmeni është dënuar nga gjykata e Tiranës për vrasjen e Ndocë Zymaj dhe Vlash Gjeçi, ngjarje e ndodhur në 18 janar të vitit 2011. Ngjarja erdhi pas një konflikti që kishte si shkak moskthimin e një huaje. Biznesmeni nga Laçi i kishte marrë Ndocë Zymajt një shumë prej 100.000 eurosh me anë të një kontrate dhe nuk ja kishte kthyer në kohë. Biznesmeni dhe huadhënësi u konfliktuan fillimisht në telefon dhe më pas e lan takim në një nga lokalet pranë autostradës. Aty ai shkoi i armatosur dhe i vrau të dy ish bashkëpunëtorët e tij. Për arrestimin e të shumë kërkuarit Pjetër Pacani reagoi edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Në një reagim në rrjetet sociale, Balla shkruan se arratisja nga përballja me drejtësinë po merr përgjigjen e duhur çdo ditë. Sipas ministrit, i cili përgëzoi policinë për operacionin e kryer, drejtësia vonon por nuk harron. Rreth 290 seanca gjyqësore janë shtruar për shkak të bojkotit të avokatëve pas dhunës ndaj Sokol Mungjesit. Një prej gjyqjeve ishte edhe ai për Arbër Pableka, i ku pritej që prokuroria të jepte pretencën. Ndështon në gjykatën e apelit me jurisdiksion të përgjithshëm seanca gjyqësore në ngarkim të Arbër Pablekajt, ku pritej që prokurori të shprehej për akt ekspertimin dhe të relatonte konkluzionet përfundimtare. Tre ekspertët kanë arritur në përfundimin se Pablekaj ka qelluar për vetëmbrojtje në ngjarjen e 21 prillit të 2021-shit, ku humbi jetën Pierin Xhuvani. Shkak për shtyrjen e seancës është bërë bojkoti i proceseve gjyqësore nga avokatët. Përfaqësuesit ligjor janë duke respektuar vendimin e dhomës kombëtare të avokatisë në shenjë solidarizimi pas sulmit barbar ndaj avokatit Sokol Mungjesi. Ai ndodhet në athim për ndihmë mjekësore më të specializuar pas dëmtimeve që ka në kokë. Në Tiranë, Shkodër, Korçë, Durrës, Elbasan e Vlorë, avokatet janë përgjigjur dhomës së avokatisë duke planuar që të përkujtojnë gjyqjet me përjashtim të masave të sigurisë deri në datën 7 qershor. Në gjykatën e posaçme të shkallës së parë janë shtyrë për një datë tjetër 14 seanca, ndërsa në apelin e posaçëm janë shtyrë 7 gjyqje. Në të gjitha gjykatat në kryeqytet, si gjykata penale, apeli i përgjithshëm, gjykata administrative e shkallës së parë dhe ajo apelit, kanë ndështuar në total 289 seanca gjyqësore, pasi avokatët nuk janë paraqitur. Kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministri Aballuku inspektuan punimet në aksin Thuman Kashar, i cili pritet të hapet më 30 qershor. Ky investim pjesë e korridorit blu dhe para autostrad, sipas kategorisë A të Bashkimit Evropian, pritet të lehtësojë trafikun veçanërisht përgjatë sezonit veror. Aksi Thuman Kashar, pjesë e korridorit blu i parë i kategorisë A të Bashkimit Evropian, është drejt përfundimit. Aktualisht janë kryer 95% e punimeve, ndërkohë që ka përfunduar plotësisht ndërtimi i urave, mikalimeve e nënkalimeve. Kryeministri Edi Rama, shoqëruar nga zëvendës kryeministra njëherësh ministrin infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku, inspektuan kantierin ku punohet me tre turne për të bërë të mundur dorëzimin e aksit me 30 qershor. Hapjen e kësaj realizohet kthimi për Rinas dhe kemi nryen e Kasharit që pastaj është përndar në autostradën Tiranë-Durrës. Duke pritur që këto ditë jemi në përfundim të negociatës për sa i përket gjurmës tjetër, pra nga Kashari deri në Lekaj, duke e lidhur pastaj me gjithë gjurmën e re. Kashar-Lekaj është gjurmë totalisht e re. Zëvendës kryeministri Aballuku informoi se gjatë qershorit lidhen kontratat për segmentet Kashar Lekaj Fier dhe Thuman Milod, si dhe hapet gara për segmentet Milod Baldren dhe Baldren Muriqan, të cilët plotësojnë krejt trupin e korridorit blu si pjesë e unazës europiane të turizmit mesjetar. Synimi ynë është
që më njëherë në basa saj gare të hapet edhe gara tjetër pastaj për Valdren Murishan, duke e mbyllur kështu korridorin Adriatiko-Jonian për pjesën e re që ne kemi nisur. Brenda qershorit, po, jemi gati me studimin e fizibilitetit dhe gjithçka tjetër. Duhet të thonë që studimin e fizibilitetit ne e kemi pasur nga WBIF-i për gjithë gjurmën. Në gjurmën e re që do ndërtohet pra nga Thumana deri në Milot, kemi rrugët paralele për të ndërtuar. Balluku deklaroi se paralelisht me korridorin blu do të vijojnë financimet për realizimin e korridorit 8 Durrës-Pogradec, ku do të realizohet edhe lidhja me rrjetin evropian të transportit, lindje perëndim duke përmbyllur skeletin e infrastrukturës rrugore të Shqipërisë 2030. Kryeministri Edi Rama u interesua për ecurinë e punimeve përgjatë autostradës Tiranë-Durrës. Na duhet të zgjon zgjerime me dy porsi nga dy akrat. Ajo që do të shërbej pra është ai kanali që ndodhet në dy akrat të autostradës, i cili do të mbyllet i gjithë me Tombino për të vazhduar dhe për kurier funksionet e drejnimit që ka sot. Dhe e o pjesë ngellet, qa do mbillet, dhe pastan këtë timrit, do në marrë specialist që të postojnë që të mosu mbasim gjëna, se është bërë gjitha i kokës botanikën e. Zëvendës kryeministra bëri të ditur se pritet që deri në fund të vitit të hapet edhe gara ndërkombëtare për ndërtimin e bypassit të Tiranës. Shqipëria dhe Rumania nënshkruan marrëveshjen për njohjen reciproke të sigurimeve shoqërore, ajo nënshkrua në Bukuresht nga ministri ynë jashtëm Igli Asani, pritet të përfitojnë rreth 700 shqiptarë. Gjatë vizitës në Rumani, ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani, si dhe ministria për punën dhe mbrojtjen sociale Simona Brucura Oprescu, kanë nënshkruar marrëveshjen për sigurime shoqërore për qytetarët e dyja shteteve. 700 qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Rumani do të përfitojnë tashmë nga kontributet e tyre dhe do të marrin pensionet. Më pas Asani dhe homologe rumune, Oprescu, nënshkruan memorandumin e mirëkuptimit në fushën e trajnimeve diplomatike. Hasani vuri theksin tek nevoja për përshpejtimin e procesit të integrimit për Ballkanin Perëndimor, si dhe tek mbështetja rumune për të arritur këtë qëllim. Rumania do të vazhdojë të jetë një mbështetëse pa rezervë e procesit tonë të integrimit në Bashkimin Evropian, jo vetëm politikisht, por edhe me ekspertizë teknike, duke përcjellë përvojën rumune. Plani i veprimit për bashkëpunimin për dy vitet e ardhshme parashikon integrimin evropian si një nga fushat më të rëndësishme të bashkëpunimit dypalësh. Hasani u ndal edhe në rolin e komunitetit shqiptar në Rumani, si dhe të minoritetit arumun që jeton në vendin tonë. Mes të dyja vendeve po punohet për të finalizuar marrëveshjet në fushën e arsimit dhe kulturës. Gjatë vitit 2023, numri i turistëve rumun është rritur me 62%, ndërsa vetëm gjatë periudhës janar-maj të vitit 2024, numri i tyre është rritur me 172%. Të huajt e vlerësojnë Shqipërinë një vend atraktiv edhe për të krijuar bizneset e tyre, referuar të dhënave të Instat për vitin 2023 janë rreth 7000 biznese në bashkëpunësi të qytetarëve të Bashkimit Evropian me shqiptarët. Përveç turistëve, Shqipëria është kthyer në një vend tërheqës edhe për sipërmarrësit dhe investitorët e huaj që zgjedhin vendin tonë për të ushtruar aktivitetin e tyre. Referuar të dhënave të Instat për vitin 2023, ndërmarrja aktive të huaja dhe të përbashkëta sipas aktivitetit ekonomik rezultojnë në total 6938 të tilla, prej të cilave 4378 janë nga sipërmarrës së shteteve të BE-s, ndërsa 2560 nga shtete jo të Bashkimit Evropian. Të ndara në mënyrë specifike sipas Instat, ndërmarrjet e huaja dhe të përbashkëta me pronar apo bashkëpronar të huaj zën 5.3% të ndërmarrjeve gjithsej dhe punsojnë 12.8% të qytetarëve gjithsej. Ndërmarrjet nga vendet e Bashkimit Evropian përfaqësojnë 63.1% të ndërmarrjeve të huaja e të përbashkëta. Pronarët apo bashkëpronarët me origjinë italiane dhe greke përfaqësojnë 48.4% të ndërmarrjeve të huaja dhe të përbashkëta gjithsej në vendin tonë. Kryesisht janë sipërmarrës që ofrojnë shërbime të ndryshme, por dhe prodhues të të mirave materiale. Në publikimin e Institutit të Statistikave nënvizohet se të grupuara sipas zotërimit, ndërmarrje 100% të huaja janë 5483, prej të cilave mbi 3000 janë nga sipërmarrës të vendeve të Bashkimit Evropian. Ndërsa ndërmarrjet të përbashkëta të huaja dhe shqiptare janë 1455 të tilla referuar të dhënave zyrtare. Të shpërndara sipas gjeografisë së vendit, ndërmarrjet e huaja e të përbashkëta janë përqendruar kryesisht në zonat Tiranë, Durrës dhe Vlorë, përkatësisht me 65.6%, 10.8% dhe 4.4%. Edhe viti 2024 ka shtuar ndjeshëm interesin e të huajve për të investuar në Shqipëri apo edhe për të blerë prona, për shkak edhe të taksave apo dhe çmimeve të favorshme krahasuar me vendet e tyre të origjinës.
Në Tiranë u zhvillua konferenca Gratë të Lira nga Dhuna e organizuar nga Kuvendi dhe Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës. Bashkëshortja e Kryeministrit Linda Rama theksoi se digitalizimi ka shtuar format e Dhunës ndaj duhet të merren masa parandaluese. Zhvillimet e mëdha dhe të shpejta të teknologjisë i kanë vënë të gjitha vendet përfshirë Shqipërinë përballë një rreziku të madh të dhunës online me bazë gjinore. Për të përballur me këto sfida të reja u mbajt në Tiranë konferenca Gratë Lira nga Dhuna, e organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë dhe Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës. Kryeparlamentarja Lindita Nikolla tha se pavarësisht rritjes së shifrave të grave në politikë, ende ka shumë punë për t'u bërë. Endeku gjinor në paga, sidomos në sektorin privat, vijon të mbetet i theksuar dhe ndryshon me shumë vështirësi. Pra fuqia ekonomike e grave dhe vajzave është më e vogël se e burrave dhe djemve. Prandaj fuqizimi ekonomik i grave dhe vajzave është një rrugë për kufizimin e dhunës ndaj tyre, por jo vetëm. Kjo duhet shoqërohet nga zgjerimi i përfshirjes së elementeve të edukimit kundër dhunës me bazë gjinore në të gjitha nivelet e arsimit. E pranishme në këtë konferencë ishte edhe bashkëshortja e kryeministrit Linda Rama, e ftuar dhe si në rolin e ekspertes së lartë të politikave publike. Teksa dhuna në familje vijon të jetë ende një plag për shumë vajza dhe gra në një shoqëri që jeton ende në kornizat e stereotipeve të së kaluarës dhe problematikave ekonomike, kulturore, sociale të përditshmes, një dhunë tjetër, dhuna online, është shfaqur në jetën tonë si një e përditshme që shtrin zotrimet e saj me një fuqi të papërballueshme në territor të reja brënda nesh, rrotull nesh, mes nesh, duke krijuar papushim rraf të rinj të cilët pa aq sa e shumëfishojnë në potencë, aq dhe e ngushtojnë në fakt, hapësirën e lirisë së njeriut që praktikisht nuk mbaron më aty ku fillon liria e tjetrit. Deputetja Tilda Gjona, njëkohësisht dhe raportuese e përgjithshme për dhunën ndaj grave në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, foli për ndryshimet të reja ligjore. Jemi në fazën e hartimit të një iniciative ligjore për të adresuar dhunën digjitale dhe psikologjike në Shqipëri. Kjo iniciativë re nuk do të përfshijë vetëm aspektin penal, por dhe masa administrative dhe institucionale të rëndësishme. Shifrat e studimeve të fundit tregojnë se në Shqipëri 41% e grave kanë përjetuar një formë dhune në rrjetet sociale. Hotelet në Shëngjin janë plot në këto ditë të qershorit, numri rezervimeve është shtuar nga turistët e huaj, ndërsa ndikim pozitiv ka pasur edhe Unun Festival që pritet të ndiqet nga 10.000 të huaj. Rreth 80% e kapaciteteve akomoduese në Shëngjin janë ezauruar në këto ditë të qershorit. Numri turistëve nga shtetet të ndryshme të Evropës është i lartë në këtë periudhë kur në Bregdetin e Lezhës do të zhvillohet edhe edicioni 5 i Unum Festival. Ka më tepër rezervime se vitet e tjera dhe klientët janë të komësive të ndryshme, kemi goxha që janë me fjalë klienta që janë për festivalin e Unumit që janë nga Anglia, Italianka dhe rezervime franceze. Operatorët turistik kanë pritshmëri të larta për sezonin e kësaj vere. Hotelet në Bregdetin e Shëngjinit do të jenë plotësisht të prenotuara për muajt korrik dhe gusht. Besojmë që do jemi mbi 30% nga vjet, që vjet ka qenë një vit shumë i mirë turistik. Ky vit mendojmë që do jetë akoma dhe më i mirë. Kapacitetet e mbushura janë pjesa e korrikut gushit që është full me fjalë. Pjesa tani është jemi goxha mirë, jemi në 60-70 deri në 80% shkojmë fundjavat me kapacitetet e hotelit. Unun Festival do të zhvillohet nga data 6 deri më 11 qershor dhe Shëngjinin pritet ta zgjedhin rreth 10.000 vizitorë. Në festivalin e këtij viti do të bëhen pjesë 100 artistë ndërkombëtar që do të luajnë muzikë elektronike. Lugina e Drinos dhe Parku Arkeologjik i Antigones janë ndër dy atraksionet më të vizituara. Në Gjirokastër, autoritetet vendore thonë se ka pasur rreth 20% më shumë vizitor krahasuar me një vit më parë. Të pasionuarit pas turizmit historik nuk e zgjedhin Gjirokastrën vetëm për pjesën e pazarit apo kalan, por edhe për njësër destinacionesh në zonat përreth. Një prej tyre është edhe parku i Antigone Adrianopolit.
Ky atraksion zgjidhet çdo vit më shumë, jo vetëm nga vizitor vendas, por edhe shumë turistë të huaj. Shifrat e vizitorve janë rritur ndjeshëm krahasuar me vitin e kaluar. Përqindja krahasuar me vitin 2023 në këtë kohë po flasim, është rritja e vizitorve në masën rreth 20% duke bërë krahasime. Veç parku të Antigone Adrianopolit, Lugina e Drinos ka edhe një sër monumentesh të tjera që tërheqin vëmendjen e turistëve. Duke filluar që nga Kalaja e Leklit dhe deri në Koshovic, të cilat janë destinacione të rëndësishme kulturore dhe historike, së bashku me manastiret, me urat, bendet, ujëmbledhësit dhe të tjera monumente historike që janë trashëgimi e rrallë e kulturës. Nisur nga fluksi në rritje i turistëve, autoritetet po zbatojnë edhe planin për mirëmbajtjen e monumenteve kulturore të zonës. Punimet e kryeministrit Edi Rama do të ekspozohen këtë të shtunë në një nga galeritë më prestigjioze në Paris. Galeria Marianne Goodman ka njoftuar se pjesë e këtyre krijimeve janë vizatime në letër, letra muri apo edhe skulptura qeramike të ndryshme. Për të gjithë ardhasit, Galeria Marianne Goodman në Francë do të ekspozojë disa nga pikturat e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Paris, duke nisur prej datës 8 qershor. Lajmi është bërë i ditur në faqin zyrtare të kësaj galerie dhe ndër të tjera janë publikuar edhe disa nga veprat e kryeministrit Rama që do të ekspozohen për publikun. Pjesë e këtyre krijimeve janë vizatime në letër, letra muri, skulptura qeramike dhe një punim qëndisje me dorë. Duke ju referuar krijimeve të kryeministrit Rama që do të ekspozohen në zemër të Parisit, vjet reafërsia e tij me shumëllojshmërinë e ngjyrave, e cila ka qenë e pandashme për Ramën si në karrierën e tij politike, ashtu edhe në veprimtarinë e tij artistike, shkruan Galeria Marianne Goodman. Dije vizatimet janë pjesë e punës sime. Bëhet fjalë për punën dhe është si diçka brenda meje që përpiqet të shpëtojë punës kornizë, shprehet kryeministri Rama. Në njoftimin për mediat, Galeria Marianne Goodman tregon se si ngjyrat kur Rama drejtonte Bashkinë e Tiranës u bën pjesë e një projekti ambicioz për rilyerjen me ngjyra të fasadave të ndërtesave. Edhe vetë kryeministri Rama aso kohë thoshte nëpër intervista se pikturuam fasadat e zymta të komunizmit duke i shndëruar ato në shumë ngjyrshe dhe duke tërhequr edhe vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Ekspozita me punimet e kryeministrit Rama do të hapet për publikun të shtunën më 8 qershor në Paris. Mes arkivës shqiptare dhe asaj ukrainase është nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi. Drejtori Ardit Bido theksoi se arkiva do të pasurohen me dokumenta të rëndësishme historike. Qindra dokumente që dëshmoi veprimtarinë e diasporës shqiptare në Ukrainë do të jenë tashmë në arkivat e Shqipërisë. Drejtori përgjithshëm i arkivave Ardit Bido dhe kreu i shërbimit arkivor shtetëror të Ukrainës Anatoli Kromov nënshkruani marrëveshje bashkëpunimi, e cila i hap udhën shkëmbimit të dokumentacionit që het dritë kryesisht mbi rolin e mërgatës shqiptare në Odesë gjatë periudhës së rilindjes kombëtare. Ukraina ka qenë një epiqendër e rilindjes së kombëtare, në cilën janë zhvilluar një sër aktivitetesh nga rilindja së tij. Përtej kësaj në Ukrainë ka disa vendbanime shqiptare, të cilat kanë ruajtur gjuhën, traditën dhe kulturën shqiptare. Nëpërmjet kësaj marrëveshje bashkëpunimi, ne ndër të tjera bëjmë dakord në shkëmbimin e dokumentacionit, sikurse në shkëmbimin e burimeve njerëzore apo të ekspertizës së përbashkët mes dy institucioneve tona. Drejtori i Arkivës Shtetërore të Ukrainës vlerësoi bashkëpunimin mes dy vendeve. Kjo është një ditë e shënuar për ne, pasi është vetëm hapi pari bashkëpunimit mes nesh. Vendet tona kanë vizionet e ngjashme për zhvillimin e sistemeve arkivore. Gjithashtu, koleksionet që ne ruajmë përbëjnë dokumentet të rëndësishme, si për Ukrajinasit, si për Shqiptarët. Kjo është një takim i rëndësishëm dhe shpresoj se arkivi Shqiptar do të sjellë ndryshime të mëdha në fushën e arkivistikës. Jetësimi i bashkëpunimit me arkivin Ukrainës vjen në kuadër të 75 vjetorit të themelimit të drejtorisë përgjithshme të arkivave. Në një kalendar të ngjeshur kushtuar këtij përvjetori jubilar, do të mbahen një sër aktivitetesh ku do të marrin pjesë drejtuesit e arkivave të rajonit dhe më gjerë. Ka
4 persona humbën jetën dhe 26 të tjerë u plagosur pasi një tren pasagjerësh u përplas me një tren mallrash në Çeki. Aksidenti ndodhi rreth orës 23 të mërkurës në lindje të Pragës, pjesë e korridorit kryesor e kurudhor të vendit. Përplasja e trenit është një fatkeqësi e madhe, të gjithë po mendojnë për viktimat dhe të lënduarit. U shpreh ngushëllimet e mia të sinqerta të gjithë të mbijetuarve, tha kryeministri Peter Fiala në rrjetin X. Sipas zjarfikësve, në trenin e pasagjerëve udhëtonin rreth 300 persona. Vagoni i parë është shkatëruar plotësisht, ndërsa treni i mallrave kishte 21 vagon dhe ishte mbi gjysmë kilometri i gjatë. Sipas raportimeve paraprake, shumë prej të plagosurve ndodhen në gjendje të rëndë, ndërsa vijon hetimi. Kongresi Amerikan miratoi një rezolutë ku kërkohen sanksione ndaj gjykatës ndërkombëtare të penale. Ky qëndrim vjen pasi një nga prokurorët e Hagës ka kërkuar firmosjen e urdhër arrestit për kryeministrin Izraelit. Dhëma e përfaqësuesve SBA-s u dhëhequr nga republikanët ka miratuar nismën për të vendosur sanksione ndaj gjykatës ndërkombëtare penale. Kjo vendimarrje vjen pas urdhër arrestit ndaj zyrtarëve Izraelit për luftën në Gaza. Nisma u miratua me 247 vota, mes tyre dhe 42 demokrat. Masa nuk pritet të kthehet në ligj, por pasqyron mbështetjen e vazhdueshme të Kongresit për Izraelin. Sanksionet kërkohen si ndërshkim pasi prokurorët e kësaj gjykate kërkojnë që ndaj kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu të lëshohet një urdhër arrest ndërkombëtar. Kreu i qeverisë izraelite akuzohet nga prokurorët e Hagës për krime lufte në rripin e Gazës. Vendimarrja do të bllokonte hyrjen e këtyre zyrtarëve të gjykatës ndërkombëtare në SBA, do të revokonte çdo vizë dhe do të kufizonte transaksionet e pronave. Presidenti amerikan Joe Biden është prehur kundër sanksioneve, por edhe kundër një urdhër arresti ndërkombëtar për Netanyahu. Ky i fundit ka paralajmëruar se mund të hapë një tjetër front lufte atë me Hezbollahu në Liban, pas sulmeve të tyre me raketa ditët e fundit në veri të Izraelit, ku i vënë flakën zonave pyjore të mbrojtura ku mbeten të plagosur 11 persona. Në enklavën e shkatruar, mbi 1 milion njerëz në Gaza pritet të përballen me urinë në mes të korrikut. Ukraina intensifikon luftimet pas lejimit të përdorimit të armëve perëndimore kundër objektivave ruse. Kievi ka goditur një objekt ushtarak në Belgorod me raketa amerikane HIMARS e një autokolon në rajonin rus Kursk. Një sulm i ri toksor rus në rajonin e Kharkivit është ndalur. Kjo ndodhi pasi ushtria ukrainase mori autorizim për të përdorur armët e ofruara nga aleatët për të goditur objektiva ushtarak brenda territorit rus. Në një tjetër episod, ku armët amerikane rezultuan të suksesshme, ishte kur ushtria ukrainase shkatërroi një autokolon që po i afroi kufirit në rajonin Kursk. Fillimisht u goditën dy mjetet e para dhe më pas fundi autokolonës. Të paktën 8 nga 15 automjetet në autokolon u shkatruan nga ushtria ukrainase, e cila përdori gjithashtu edhe në këtë sulm armët amerikane. Video që qirkullon në platformën X tregon momentin kur dronët ukrainas përplasen me autokolonën në rajonin Kursk të Rusisë. Pamjet me dronë tregojnë gjithashtu se si autokolona ushtarake u përpoi të shpërndahej, ndërsa dronët kamikaz vazhduan të godasin. Më pas, një kamion ushtarak shpërthen teksa goditet gjatë sulmit. Vetëm disa ditë pasi administrata e Biden i dha leje Ukrainës për të gjetur objektiva brenda Rusisë, Kievi gjithashtu javën e kaluar goditje edhe një objekt ushtarak në kufirin e Belgorodit me sistemin e raketave HIMARS. Ushtria ukrainase bëri të ditur se shkatroi sistemet raketore S-300 dhe S-400 pa specifikuar se sa. Ushtria ka përdorur sisteme të dizenjuara fillimisht për të rrëzuar avionët për të bombarduar qytetin verilindor të Ukrainës Kharkiv, i cili është vetëm 45 milje nga Belgorodi. Për muaj të tërë ndalimi kishte qëndruar si një vije kuqe që administrata e Biden nuk do ta kalonte, nga shqetësimi për rritjen e tensioneve me një komb të armatosur me armë bërthamore. NATO po krijon korridore toksore të shumta për të lehtësuar kalimin e trupave ushtarak amerikan në rast se Rusia zgjeron agresionin në Europë. Sipas The Telegraph, ushtarët amerikan do të zbarkojnë në një nga 5 portet europiane. Gazeta Britanike The Telegraph ka zbuluar një plan të NATO-s për transportimin e trupave në portet ballkanike si dhe nëpërmjet korridoreve toksore për të bllokuar një agresion të mundshëm rus. Ky plan i hartuar nga NATO ka për qëllim të rreqen e trupave amerikane në një agresion të mundshëm rus. Trupat të cilat do të zbarkonin në një nga 5 portet e gatishullit ballkanik dhe do të kanalizoheshin përgjatë rrugëve logjistike të planifikuara. Ky plan vjen pas paralajmërimeve nga udhëheqësit më të lartë të Aleancës Veriatlantike se qeveritë perëndimore duhet të përgatiten për një konflikt me Rusinë në dy dekadat e ardhshme.
Në planet ekzistuese parashikohet që trupat amerikane të zbarkojnë në portet holandeze përpara se të hipin në trenat që mund t'i transportojnë ato përmes Gjermanisë dhe në vijim në Poloni. Në rast të një agresioni rus ndaj vendeve anëtare të NATO-s në kufi me Ukrainën, trupat amerikane do të dërgoheshin në portin e Rotterdamit përpara se të transportoheshin drejt shteteve të lindjes. Nëse forcat e NATO-s që hyn nga Holanda goditen nga bombardimet ruse, Alianca Veriatlantike do të zhvendosë fokusin e saj në portet në Itali, Greqi dhe në Turqi. Sipas raportimit të The Telegraph, po hartohen plane për transportin e trupave nëpërmjet porteve në Ballkanin Perëndimor, edhe nëpërmjet Norvegjisë, Suedisë dhe Finlandës. Në këto korridore ushtritë kombëtare do të kufizohen nga rregulloret lokale, por do të jenë të lirë të transportojnë ngarkesa pa kufizime. Kohë më parë edhe qeveria franceze është ankuar se tanket e saj janë bllokuar në kufit e huaj nga proceset burokratike, ndërsa ato përpiqeshin të vendoseshin në kufirin rumun si pjesë e një skeme të re për të mbrojtur këtë shtet nga një agresion i mundshëm rus. Federata Shqiptare e Futbollit ka zgjatur marrëveshjen e bashkëpunimit me Atelier Altin Mici. Stilisti ka dizenjuar veshje speciale për ekipin dhe stafin kuqezi që do të përdoren edhe në Euro 2024. Kombëtarja shqiptare do të jetë e kuruar deri në detaje në kampionatin evropian të Gjermanisë. Përfaqësuesja jonë do të vishet me kostumet e Atelier Altin Mici, që do të kujdeset për imazhin e kuqezimve, teksa ka realizuar një set veshjesh speciale për ekipin dhe të gjithë stafin kuqezi. Presidenti Duka theksoi se bashkëpunimi ka qenë me fat dhe shprehu kënaqësinë që ky atelier do të kurojë edhe në vazhdimsi imazhin e kombëtares shqiptare. Në qendrën e trajnimit e ekipit kombëtar në Austri kemi një mik special, pronarin e Atelier Micit, zotin Altin Mici, me cilin kemi një bashkëpunim të vjetër për kombëtaren shqiptare. Bashkëpunim që ka filluar më parë se sa viti 2016 dhe ne ka sjell fat për që në pjesë e Europianit. Pa dyshim që çdo detaj, sa do që mund të duket i vogël, është i rëndësishëm për një skuadrë të futbolit. Pra dhe ky është një detaj shumë i rëndësishëm. Ndërsa stilisti Altin Mici theksoi krenarinë për mundësinë e vazhdimit të bashkëpunimit dhe shprehu dëshirën që të jetë sa më i suksesshëm edhe në të ardhmen. Unë jam shumë krenar që kam mundësi të kujdesem për imazhin e kombëtarit të Shqipërisë tashmë bë 8 vjet, edhe kjo është një përgjegjësi të cilën e kam parë me seriozitetin maksimal. Qysh nga era e parë që jam kujdes për imazhin e kombëtarit të Shqipërisë, e kam bërë me një pasion dhe një krenari të papërshkruar. Kombëtarja kuqezi po përgatitet për miqësorën e dytë të muajit qershor kundër Azerbajxhanit në prag të Euro 2024. Skuadra e Silvinho ka zhvilluar seancë të lehtë stërvitore me lojtarët që nuk u aktivizuan ose luajtën pak minuta ndaj Liechtensteinit. I gjithë grupi është në gjendje të mirë dhe nuk ka probleme fizike për asnjë lojtar. Antonio Conte do të drejtoj Napolin të paktën deri në vitin 2027. Nga marrëveshja trajnere do të përfitoj 8 milion euro në sezon. Ishte paralajmëruar prej kohësh, por vetëm këtë të mërkurë mori dhe formë zyrtare. Antonio Conte rikthehet pas më shumë se një viti në stolin e një skuadre. Tekniku italian ka vendosur të firmos për 3 sezone me Napolin, për të nisur kështu një etapë të re në karrierën e tij. Cikëlerit e jugore në ndretimin e Contes, që do përfitoj 8 milion euro në sezon deri në vitin 2027. Fokusi tashmë do jetë tek Mercato, aty ku Napoli synon që do përforcohet për të rikthyer protagoniste pas një sezoni shkënjues. Højbjerg dhe Lukaku janë emrat e kërkuar nga ana 54 vjeçarit. Operacionet që do konkretizohen falë edhe të ardhurave që do mbërrin nga shitja sulmuesit Osimhen. Si pas medjave italiane, ish trajneri Interi dhe Chelsea do krye seancën e parë stërvitori me Napolin, me 7 korrik. Tek napoletanët italiani synon që të rikthejë titujt. Eksperienca me Juventus dhe Inter është kurorëzuar me 4 tituj kampion, teksa ka fituar edhe Premier League në ndretimin e Chelsea-t. Conte, i cili ka drejtuar ekipin kombëtar të Italisë, ishte pa punë që kur u largua nga Tottenham në mars të vitit 2023. Shkojmë në publicitet.